Mirëmbrëma, ky është edicioni lajmeve në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin, mirëserdhje. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues të nderuar, së bashku me kolegen Ola Bruko do njoh fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Nuk ka ende lajme për konsensus për reformën zgjedhore. Këshilli politik vijon edhe sot negociatat me ambasadorët në rezidencën e ambasadores të Shteteve të Bashkuara. Pritet një deklaratë e ambasadores Yuri Kim. Kuvendi i Kosovës miratoi me 61 vota pro dhe 24 kundër qeverinë e re të kryeministrit Abdullah Hoti, vetëvendosja e cilësoja të një qeveri jo legjitime. Pas afro 3 muajsh, futbolli shqiptar rinis me Superligën, pa tifoz dhe me masa të veçanta. U zhvillua java 27, protokolli sanitar shkaktoi konfuzion në Ballç, por nuk ndali vrullin e Tiranës. Bardhë e blut vijojnë ecurin fantastike duke u afruar gjithnjë më shumë titullit kampion. Ngërçi në qershor mazhoranca i përgjigjet presidentit, kuvendi zgjedh zëvendës kryetar për të larguar Bujar Leskajn. Skandali seksual në Babrusel, pezullimin e drejtorit të shkollës ku mësonte 15 vjeçaria, Partia Demokratike kërkon dorëheqjen e ministres Shahinit. Gratë deputetet të mazhorancës kanë ngritur zërin në kuvend pas rastit të rënd të abuzimit seksual të rojes së shkollës ku studionte vajza 15 vjeçare. Mimi Kodheli, Vasili Kahysi thanë se autoritetet kanë dështuar në mbrojtjen e fëmijëve, ndërsa mësueset kujdesen për minifundet dhe buskuqet. 2 pronar hotelesh dhe 5 shtetase që ushtronin prostitucion kanë përfunduar në prangat e operacionit të policisë të Kavajës. Gratë shfrytëzoheshin për 100 euro dhe pronarët merrnin 1/3 e fitimit. Identifikimi 20 rasteve të reja me COVID-19 e çon në 253 persona numrin e të infektuarve aktiv në vendin ton. Në spitalin infektiv janë të shtruar 21 persona, 5 prej të cilëve në terapi intensive. Në Shtetet e Bashkuara kanë vazhduar protestat e dhunshme kundër vdekjes së një afroamerikane në duart e policisë. Shumë protestues kanë thyer masat e shtetërrethimit, ndërsa në New York kishte raportime për disa plaçkitje dhe dëme në prona. Do të përqendrohemi në nisjet të këtij edicioni informativ menjëherë në mbledhjet e radhës të Këshillit Politik për Reformën. Do të lidhemi tani Ola me kolegun Ergys Gjençaj për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur sot dhe çfarë progresi është shënuar patjetër me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve. Ergys, të përshëndesim. Nisim pikërisht me këto të fundit. Çfarë ndodhi me ambasadorët? Pati një tërheqje të tyre? Mirëmbrëma Ergys. Përshëndetje. Unë dua të nis këtë raportin këtu nga rezidenca e ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim, me një zhvillim të pak minutave më parë. Përfaqësuesit politik të Këshillit të Politik për Reformën Zgjedhore i për rreth minutash janë larguar nga rezidenca e ambasadores. Kjo nuk është një përfundim i takimit i negociatave. Mësohet se ata janë larguar për të zhvilluar takime me liderët e tyre politikë, krerët e partive të cilët ata përfaqësojnë, për të kthyer më pas rreth orës 20:30. Sipas informacione që kemi, pritet që ata të kthehen si kundërthash edhe më parë rreth orës 20:30 për të vijuar takimin dhe i cili do të kulmojë më pas me një deklaratë të ambasadores amerikane Yuri Kim për mediat. Ka qenë një ditë intensive negociatash kjo e sotmja. Kujtojmë se ka nisur takimi këtu në rezidencën e ambasadores amerikane në orën 11, ku kanë marrë pjesë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, ambasadori i Britanisë Duncan Norman, si dhe një përfaqësues i prezencës së OSBE-s këtu në Tiranë. Së bashku me ta kanë qenë edhe 4 anëtarë të Këshillit Politik, socialisti Damian Gjuknori, demokrati Ward Bylikbashi, nën kryetari i LSI-s Petrit Vasili, si dhe Rudina Hajdari, opozitës parlamentare. Ata kanë qëndruar rreth një orë, në orën 12 janë larguar nga rezidenca e ambasadores amerikane për të zhvilluar takimet me liderët e tyre politik për të rikthyer më pas një ore dhe deri pak momente më parë, si kundërthash, kanë qëndruar në rezidencë për të vijuar negociatat me qëllim gjetjen e emëruesit të përbashkët, arritjen e një konsensusi për reformën zgjedhore. Ka qenë një ditë intensive kjo negociatash tu në rezidencën e ambasadores amerikane. Mësohet se kemi një dakordsi
për sa i përket çështjes së identifikimit biometrik të zgjedhësve, një kërkesë kjo e opozitës së bashkuar. Mësohet se është rënë dakord për identifikimin biometrik, aplikimin e tij në 100% të qendrave të votimit në territorin e vendit dhe një financim i cili do të mundësohet nga Bashkimi Evropian, sipas informacioneve që kemi, është një shumë rreth 15 milionë eurosh, por palët të paktën sipas informacioneve ndahen për sa i përket çështjes së administrimit të zgjedhjeve. Nga njëra anë mazhoranca thekson se administrata zgjedhore, e gjithë administrata, duke filluar nga komisionet të qendrave të votimit, komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve, të cilat janë komisionet të nivelit dytë, grupit numërit të votave dhe komisioni qendror i zgjedhjeve të jenë të depolitizuara. Për mazhorancën, të gjitha komisionet duhet të jenë njerëz të cilët do të jenë përtej partive politike dhe do të zgjedhen përmes shortit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë që mazhoranca thekson se në këto komisione partitë politike të jenë të përfaqësuara në mënyrë të barabartë me rolin e vëzhguesve. Por opozita e bashkuar ka një tjetër skem. Ajo propozon që përfaqësimi i politik në komisione të jetë në mënyrë të barabartë mes mazhorancës dhe opozitës, 3 përfaqësues nga mazhoranca, 3 përfaqësues nga opozita e bashkuar, ndërkohë që kryetari e komisioneve përkatëse të zgjidhet të jetë një njeri jo politik dhe të zgjidhet me short nga KQZ. Gjithsesi, unë duhet të theksoj që të paktën nga informacionet që kemi, pikërisht çështja e administrimit të zgjedhjeve është momenti i cili i ndan palët. Presim rikthimin e përfaqësuesve të Këshillit Politik në rezidencën e ambasadores amerikane në Tiranë Jurikim rreth orës 20:30 për të vijuar më pas me një takim. Sipas informacioneve, takimi i cili do të nisë rreth orës 20:30 nuk do të zgjas dhe pas atij do të kemi dhe deklaratën përfundimtare për sa i përket kësaj dite të gjatë negociatash. Po? Mirë, Gus, të falenderojmë për raportimin, ne patjetër që do të jemi në transmetim të drejt për drejt nëse do të kemi zhvillime të tjera të rëndësishme. Faleminderit Ergus. Faleminderit juve. Do të vjojmë me të tjera informacione. Javën tjetër do të jetë data kur Komisioni Evropian dhe Komisioneri për zgjerimin Varheli do të paraqesin strukturën apo kornizat e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë të Veriut në Këshillin Evropian. Lajmi u bë i ditur nga Ana Pisoneri, zëdhënësja e Bashkimit Evropian, e cila thotë se këtë të diel paraqiten kornizat e negociatave në të cilat do të punohen. Përfaqësuesi Oliver Varheli tha sot se Komisioni Evropian do të paraqes kornizat e bisedimeve për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në Këshillin Evropian në qershor, me shpresën javën e ardhshme, shkruan Pisoneri. Një reagim ka ardhur edhe nga drejtoresha e Bashkimit Evropian për Ballkanin dhe shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit Genoveva Ruiz Calavera, e cila ka thënë se po punohet për detajet e fundit. Po, me të vërtet, ne jemi duke punuar në detajet e fundit të këtyre dokumenteve të rëndësishme që përcaktojnë kornizën në të cilën do të zhvillojnë negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për pranimin në Bashkimin Evropian, shkruan Calavera. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë votuar me 61 vota pro qeverinë e re të Kosovës drejtuar nga Abdullah Hoti i LDK-s. Në votim kanë marrë pjesë 86 deputet, mes të cilëve 24 votuan kundër dhe 1 abstenoi. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë votuar me 61 vota pro qeverinë e re të Kosovës, të drejtuar nga Abdullah Hoti i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Koalicioni i ri qeverisës përbëhet nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma dhe pakicat minoritare. Në këtë proces votimi kanë marrë pjesë 86 deputet, për janë 61, kundër 24 dhe 1 abstenim. Kështu që konstatoj që me 61 vota për, 24 kundër dhe 1 abstenim, Kuvendi e zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Kjo qeveri do të mbrojë dhe promovoj sovranitetin dhe integritetin e vendit si një tërësi e pandashme dhe pa tjetërsueshme. Por, po ashtu, kjo qeveri do të jetë promovuese e nevojës për rinovimin e vendosmërisë, guximit dhe forcës tonë si shoqëri, sepse ne jemi besim plot se përbëm një komb që mund ndërtoj një shtet fuqishëm, demokratik, të denjë për qenë pjesë e familjes euro-atlantike. Neve nuk na vije keq për mocionin për rrëzimin e qeverisë,
por na vije keq sepse ju nuk gërzuat një qeveri, por zuat për tokë shpresat e qytetarëve që kishin te disa prej jush. Pas zgjedhjeve të 6 tetorit të vitit 2019, lëvizja vetëvendosje dhe LDK-ja arritën marrëveshje për bashkëqeverisje, mirëpo koalicioni u prish pasi kryeministri Albin Kurti shkarkoi ministrin e brendshëm Agim Veliu. Qeveria Kurti u rrëzua përmes një emocioni të mosbesimit në kuvendin e Kosovës. Pas rrëzimit të qeverisë Kurti, presidenti Thaçi kërkoi një kandidatëri nga lëvizja vetëvendosje, gjë që nuk ndodhi. Presidenti Thaçi, pas konsultimit me partitë politike nëse janë në favor të shkuarjes në zgjedhje apo zgjedhjes së një qeverie të re, mandatoi Abdullah Hotin e LDK-s si kandidat për formimin e qeverisë së re. Dekreti i presidentit Thaçi përfundoi në gjykatë kushtetuese, e cila tha se dekretimi i Abdullah Hotit ishte veprim kushtetues. Votimi i qeverisë së re nga Kuvendi i Kosovës është mirëpritur nga presidenti Thaçi, i cili ka ofruar edhe bashkëpunimin e tij. Edhe ndërkombëtarët kanë uruar qeverinë e re të drejtuar nga Abdullah Hoti. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka përshëndetur votimin e qeverisë së re të drejtuar nga Abdullah Hoti dhe i ka ofruar asaj bashkëpunim. Votimi i qeverisë së re është një veprim i rëndësishëm për demokracinë dhe për qytetarët e vendit, me bashkëpunim dhe koordinim ndërinstitucional. Mund të arrijmë këmbi me ekonominë tonë dhe të lëvizim me hapa më të shpejt drejt integrimit euroatlantik, duke fuqizuar partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me të gjitha shtetet mike. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, uroi qytetarët e Kosovës dhe tha se sot i kthehemi normalitetit. Mendojmë se me ditën e sottit fillon normaliteti, pra kthimi i normalitetit ekonomik, me këmbje ekonomike, po ashtu me vazhdu kujdesi për përballjen me pandeminë, por edhe gjitha temat që e prekupojnë jetën tonë. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka uruar për formimin në mënyrë paqësore të qeverisë së re të Kosovës. Mezi presim të punojmë me qeverinë Hoti për të vazhduar punët e rëndësishme për paqen, drejtësinë dhe përparimin, përfshirë përpjekjet për fuqizimin e marrëdhënieve rajonale në luftimin e pandemisë së COVID-19. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, ka mirëpritur gjithashtu votimin e qeverisë së re të Kosovës. Ne mirëpresim formimin e qeverisë së re dhe mezi presim të bashkëpunojmë për vazhdimin e dialogut me Serbinë. Ndërkohë ka reaguar edhe Bashkimi Evropian, i cili përshëndet formimin e qeverisë së re përmes një deklarate të përbashkët nga shefi për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varei. Një rifillim i shpejt i dialogut Beograd-Prishtinë i lehtësuar nga Bashkimi Evropian, me mbështetjen e përfaqësuesit të posaçëm të BE-s Miroslav Lajçak, është thelbësor për të arritur një normalizim gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë. Dialogu i lehtësuar nga BE-ja është mënyra e vetme për ta kthyer të ardhmen europiane të Kosovës në një realitet për qytetarët e saj. Disa qytetar kanë protestuar përpara kuvendit të Kosovës, ku po mbahet seanca për votimin e qeverisë së re. Ata për një moment kanë tentuar të hyjnë në kuvend, por janë penguar nga policia. Protestuesit për krahës të lëvizjes vetëvendosje po kërkojnë zgjedhje të parakohshme. Duam zgjedhje, hajdutët në burg u dëgjuan duke brohuritur protestuesit në Prishtinë. News24 zbardh draftin e majorancës për zgjedhjen e Ngërçit me presidentin për zgjedhjen e kreut të kontrollit të lartë të shtetit. Partia Socialiste propozon shtimin e postit të zëvendës kryetarit për zgjedhjen e të cilit do t'i kalojnë kompetencat Komisionit të Ekonomisë. 2 vjet nga përfundimi i mandatit të Bujar Leskajt si kreu i kontrollit të lartë të shtetit, ky i fundit qëndron ende në detyrë për shkak të ngërçit të krijuar mes presidentit dhe kuvendit. News24 zbardh draftin e majorancës për të zhbllokuar procesin e emërimit të kryetarit të ri të KLSH-s, që synon të ndërhyjë në ligjin për organizimin dhe funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit. Në projektligjin që pritet të dorëzohet në kuvend, parashikohet fuqizimi në ligjin aktual të normativës, që mban ende në detyrë Bujar Leskajn deri në zgjidhjen e pasardhësit. Majoranca propozon shtimin e postit të zëvendës kryetarit të KLSH-s.
Kuvendi me propozim të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit emëron zëvendës kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit. Zëvendës kryetari emërohet për një mandat 3 vjeçar, me të drejtë rizgjedhje më shumë se një herë dhe ushtron funksionin e kryetarit në të gjitha rastet kur vendi i kryetarit mbetet bosh për shkak të mbarimit të mandatit ose shkarkimit. Përmes një dispozite tranzitore në ligjin për funksionimin e KLSH-s, socialistët ja delegojnë Komisionit të Ekonomisë kompetencën për të emëruar zëvendës kryetarin. Komisioni për Ekonominë dhe Financat brenda 15 ditëve vijuese i propozon kuvendit kandidaturën që do të komandohet në postin e zëvendës kryetarit të KLSH dhe do të qëndrojë në detyrë deri në përfundimin e emërimit dhe plotësimit të vakancës së kryetarit të KLSH. Do të duhen 84 vota në kuvend për t'i hapur rrugë shtimit të një posti të ri në kontrollin e lartë të shtetit, çka do të mundësonte zgjidhjen e ngërçit me presidentin e Republikës, të cilit janë refuzuar 3 kandidatura. Do të flasim për të tjera informacione, ndonse kryetari i kuvendit Gramos Druçi kishte kërkuar pëlqimin presidentit Meta për ligjin e Eurobondit, ky i fundit është shprehur kundër. Arsye e mospëlqimit një herë është përgjigje për kuvendin i ka publikuar sot zyra e shtypit e presidentit. Presidenti i Republikës së Shqipërisë në zbatim të nenit 84.4 e kushtetutës, në mbrojtje të interesave publik që lidhen me financat e shtetit, si edhe për të mos lejuar që në kushtet e urgjencës realizohen vendimarrje të papërshtatshme për shtetin shqiptar, ka vendosur që të mos jap pëlqimin për hyrje në fuqi menjëherë për këtë projekt ligj. Presidenti i Republikës do të vite ofrojë bashkëpunimin e tij me Kuvendin e Shqipërisë, por gjithmonë në mbrojtje të interesit publik për të shmangur çdo pasojë negative mbi financat publike të shtetit që mund të vinë nga një nisëm ligjore e nxituar. Mbetem me besimin se Kuvendi i Shqipërisë do të reflektojë mbi të gjitha çështjet e ngritura në këtë qendrim të Presidentit të Republikës. Për këtë, kërkoj nga ju, sekretari i Kuvendit, që të bëni të mundur angazhimin e të gjitha strukturave përkatëse parlamentare për kontrollin dhe shqyrtimin e kujdesshëm dhe profesional të veprimtarisë ekzekutivit për këtë nisëm shumë të rëndësishme legjislative, thuhet në përgjigjen e tij. Pezullohet nga detyra Besnik Daci, drejtori i shkollës 9-vjeçare Azem Hajdari, ku studionte 15-vjeçaria e abuzuar seksualisht nga 65-vjeçari Abaz Doku. Pezullimi i Dacit do të zgjasë deri në përfundimin e hetimeve dhe sqarimit të rrethanave. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi e ka cilësuar këtë çështje një skandal të mirëfillt, ndërkohë që ka kërkuar dorëheqjen e ministres së arsimit Besa Shahini. Pezullohet nga detyra drejtori i shkollës 9-vjeçare Azem Hajdari në Babru, ku studionte 15-vjeçaria e cila u abuzua seksualisht nga 65-vjeçari Abaz Doku. Besnik Daci do të jetë i pezulluar nga detyra deri në përfundim të plotë të hetimit administrativ dhe sqarimit të rrethanave të ngjarjes nga organet kompetente. E mitura për një vit i abuzoi seksualisht nga i moshuari i cili kishte qenë roje në shkollën ku studionte 15-vjeçaria, ndërsa drejtori i shkollës mohon të ketë patur dijeni për ngjarjen. Sa kaq për rastin e abuzimit, Partia Demokratike kërkon dorëheqjen nga detyra të ministres së arsimit Besa Shahini. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi deklaron se heqja e Shahinit për rastin është abuzim për së dyti me vajzën, ndërsa vendimin për pezullimin e drejtorit të shkollës e cilëson si të vonuar. Ajo rikujton rastet e abuzimit me të miturat. Fatkeqësisht nuk është rasti i vetëm që shkollat e shndërruara në organizata të Partisë Socialiste fshehin dhe lejojnë abuzimet me fëmijët për të mos dëmtuar besueshmërinë e qeverisë dhe të partisë që i ka emëruar pa asnjë merit. Vetëm vitin e fundit në Kavaj një vajzë 14 vjeçare u abuzua seksualisht, u shantazhua me video intime nga 8 adoleshent për një kohë të gjatë. Në Arapaj të Durrësit një vajzë 8 vjeçare u mor me forcë, u lidh brenda në klasë dhe u ngacmua brenda shkollës 9 vjeçare nga 2 djem, njëri prej të cilëve djali i një funksionari të Partisë Socialiste të zonës. Në Fier, një rrjet i tërë mësuesish dhe drejtuesit të shkollës Jakov Zoza fshehën abuzimin seksual të 2 mësuesve me nxënëset e tyre të mitura. Në Delvin, një mësues dhunoi seksualisht nxënësen 11 vjeçare në shkollën e fshatit Kalas. Në Tepelen, një mësues 63 vjeçar u akuzua për ngacmime seksuale me të paktën 2 nxënëse në shkollë. Në të gjitha këto raste, Ministria e Arsimit heshti. Vokshi shprehet se këto raste të denoncuara janë vetëm maja e icebergut e një sistemi të kalbur nga militantizmi dhe nga një shoqëri e ndrydhur dhe pa besim se abuzuesit e fëmijëve do të ndëshkohen, teksa thekson se dorëheqja
Është gjesti i fundit njerëzor që i ka mbetur Besa Shahinit. Në një reagim në Facebook, Ministre Shahini shpreh keqardhjen për abuzimet me të mitur dhe thekson se për çdo rast të denoncuar janë marrë masa për pezullim apo shkarkim nga puna. Ajo deklaron se do të dyfishohet numri i psikologëve dhe punonjësve social për ta shndërruar shkollën në hapësirë të sigurt. Gratë deputete të mazhorancës kanë ngritur zërin në kuvend pas rastit të rënd të abuzimit seksual të rojes së shkollës me të miturën 15 vjeçare në Babru. Mimi Kodeli, Vasilika Hysi thanë se autoritetet kanë dështuar në mbrojtjen e fëmijëve, ndërsa mësueset kujdesen për minifundet dhe buskuqet. Autoritetet dështuan për rastin e abuzimit të 15 vjeçares në Babru. Faktin e pranojnë ligjvënëse socialiste, pjesë e aleancës së grave deputete. Pas skandalit që shpërtheu dhe çoi në pranga 4 të dyshuar, mes tyre dhe protagonistin kryesor i shërojën e shkollës Abbas Doga, gratë deputete reaguan ashpër pas raportimit në kuvend të zëvendës ministres së brendshme dhe asaj të shëndetësisë. Nën kryetarja e parlamentit, Vasilika Hysi shpërtheu me tone të ashpra dhe i quajti të tupshme që hallkat shtetërore dështuan në mbrojtjen e 15 vjeçares. Ish kryetarja e Komitetit të Helsinkit tha se nëse nuk jemi të aftë të mbrojmë fëmijët, rruga më e drejtë është lënia e mandateve. Rasti i vajzës 15 vjeçare është një shuplak për të gjithë ne. Ne kemi dështuar në mbrojtjen e fëmijëve. Ju mund thoni që jemi shumë mirë, mua më vjen turp. Bëjmë sot një fushat në të gjitha shkollat e t'i bëjmë thirrje fëmijëve, denonconi kush u ngacmuar, besoj që shifra do të jenë shumë më të larta dhe ne të tëra nuk do kemi fytyrë. Jo më të bëjmë shumë mbledhje, po të dalim në rrugë. Si mundet policia komunitare në Babru nuk shikon parullat dhe banderolat dhe nuk informon? Çfarë do ndodhte nëse do të ishte fëmia e atij policit apo punojësit të sigurisë në atë vend? Tu duhet të ishte edhe ministrja Shahini për të filluar një fushat, për të identifikuar të gjitha viktimat e mundshme. Ato që janë abuzuar deri tani dhe ato që mund të riskohen. Dhe në këtë kuadër ne të bëjmë një nismë konkrete si deputete. Përndryshe, hajde t'i lëmë mandatet e të vazhdojmë karrierat tona aty ku mund të bëjmë më shumë dhe mund të kemi zënë më shumë. Faleminderit. Ish-ministja e mbrojtjes Mimi Kodeli kritikoi ashpër mësuesit se kujdesen për minifundet dhe buskuqin dhe jo të kuptojnë problemet e nxënësve. Zonja të nderuara, ne i konsideronim mësuesit si prindrit tanë të dytë. Të ka marrë në telefon prindi, të paktën unë i takoj asaj gjenerate dhe jam duke folur këtu gjysmë shekullin më parë, besoni, gjysmë shekullin më parë kam qenë në shkollë. Dhe thoshte pse ka munguar Mimi sot, ka pas temperaturë? Zyshat tona sot e kanë mendjen për të bërë të tjera punë në zonja të nderuara. Nuk të del kohë ti zysh të bësh ditarin tër ditën të lysh edhe flokë dhe sy dhe buzë dhe vetlla dhe edhe thonje dhe fundet, mini funde dhe nuk ka mundësi. Zojusha tona kanë qenë të pamartuara pa fëmijë dikur, sot nuk kuptohet fare kush bëhet zojush, pa le kush bëhet roje shkolle që nuk kuptohet dhe nuk kuptohet. Tani do ta marrim këtë situatë në dorë? Apo do bëjmë sikur flasim sa bukur, sa bukur, sa bukur. Por me sa duket drejtuesve të mazhorancës nuk ju kanë pëlqyer kritikat e deputeteve socialiste, sepse pas regjistrimit të mbledhjes online, kuvendi e ka fshirë video nga Facebook. Një ditë më vonë, kuvendi ka publikuar në YouTube mbledhjen e komisionit duke censuruar fjalën e ish-ministres së mbrojtjes Mimi Kodeli. Me pankarta në duar ku kërkoi dorëheqja e ministres së arsimit Besa Shahini, një grup të rinj të forumit rënor të Partisë Demokratike janë tubuar në shenjë proteste para Ministrisë së Arsimit. Të rinjt kërkuan dorëheqjen e menjëhershme të ministres së arsimit si përgjegjëse direkte të ngjarjeve të përsëritura të dhunës dhe abuzimit seksual brenda institucioneve të arsimit. Një grup të rinj të Forumit Rinor Demokrat kanë protestuar për rreth 30 minuta para Ministrisë së Arsimit në lidhje me mega skandalin më të fundit të abuzimit seksual të 15 vjeçares nga roja e shkollës. Mes të rinjve kishte bashkëmoshatar të vajzës së dhënuar, që thanë se e kishin mbetur të shokuar nga ngjarja e rëndë e bërë publike në media. Është një ndodhirë cila na preku të gjithë moshën tonë. Jam nxënëse vetë, jam në vit para, ajo është në moshën time, vajza që është e prekur. Nuk e di, ndoshta jam shumë e bllokuar nga emocionet e tanishme, por që
duhet o t'japi llogarisë të t'japi dorëheqjen, një nga këto të dyja. Të rinjtë e FRPD-s kërkuan dorëheqjen e menjëhershme të ministres së arsimit Besa Shahini, si përgjegjëse direkte të ngjarjeve të përsëritura të dhunës dhe abuzimit seksual brenda institucioneve të arsimit. Ne sot erdhëm për të bërë një sensibilizim publik, t'u tregojmë të vërtetën qytetarëve që ky rast, megjithëse të gjitha kanë ndjekur në media se sa skandaloz është, sepse kanë dalë informacione që jati i vajzës ka një vit që ka njoftuar drejtorin e shkollës dhe nuk ka patur reagim. Ju kujtoj rastin e Firit, rastin e Kavajës, këto raste po përsëriten dhe shkaku kryesor është braktisja totale që Ministri i Arsimit i ka bërë institucioneve arsimore. Të dorëhiqet minimalisht sot duhet ishte e dorëhequr. Edhe për dinjitetin njerëzor si femër rreth parë ajo duhet të dorëhiqej. Ne rikthehemi edhe një herë situatës në Kosovë. Qeverisja e re të Kosovës po e ndishin edhe përmes fleshit informativ ka një reagim nga Albin Kurti. Ndjekim se çfarë ka thënë. Të dashur qytetarë, sot janë bërë 4 muaj që jam zgjedhur kryeministër, kurse nesër nuk do të jem më në këtë zyrë. 4 muaj qeverisje e mirë, 39 mbledhje të mira të qeverisë, 213 vendime që e kanë bërë shumë më të mirë politikën në Kosovë. Dua t'ju falenderoj të gjithë juve për mbështetjen, administratën publike për punën, kabinetin qeveritar për bashkëpunimin dhe këshilltarët e mi për sugjerimet e tyre. Që nga zgjedhjet e 6 tetorit të vitit 2019 kemi dëshmuar se jemi partia e parë dhe më e madhe në vendin kuvend, se subjekti kryesor politik në Republikën e Kosovës quhet Lëvizja Vetëvendosje. Kemi dëshmuar se është e mundur të qeverisësh pa marrëveshje me listën serbe dhe duke mos u varur prej saj. Kemi dëshmuar se mund të zvoglohet kabineti qeveritar e të forcohet shteti demokratik. Kemi dëshmuar se mund të zvoglohen pagat e qeveritarëve e të rritet përkushtimi ndaj qytetarëve. Kemi dëshmuar se mund të ndalet ajo gjakderdhja financiare me asfaltin e shtrejt në toka bujqësore. Kemi dëshmuar se mund të menaxhohet pandemia e virusit korona pa panik, me kujdes, pa shpallur gjendje të jashtëzakonshme, me sukses shembullor për rajonin e Mëxher. Kemi dëshmuar se mund të vendoset reciprociteti ndaj Serbisë e të ndihmohen Presheva, Medvegja e Bujanoci. Kemi dëshmuar se edhe në pandemi mbjetojmë e zhvillohemi, me pakon fiskale emergjente e me pakon e rimëkëmbjes ekonomike. Kemi dëshmuar se bordet e drejtorëve të korruptuar dhe kryeshefët ekzekutiv mujshar shkarkohen edhe kur janë familjar të presidentit. Kemi dëshmuar se mund të filloj vettingu në sistemin e drejtësisë. Kemi dëshmuar se mund të riaddësohen të ashtu quajtur konzujt nderit e të përfaqësojmë me dinjitet vendin tonë në politikën e jashtme. Kemi dëshmuar se mund të arrihet pavarësia elektroenergjetike e Republikës Kosovës. Kemi dëshmuar se diasporës sonë mund të paguajmë kartonin e gjelbër, e të tjera, e të tjera. Aktgjykimi i fundit i gjykatës kushtetuese është i papranueshëm. Me atë vendim, ata kanë bërë agresion mbi Kushtetutën e Republikës dhe kanë zhvlerësuar veten e tyre si gjykatë. Kjo qeveri është e palegjshme. Kjo është qeveria koti. Ne jemi qeveria alternative. Nesër nuk do ta bëj pranim dorëzimin, sepse nuk mund ta pranoj atë që ja shkarkova, ndërkohë që edhe u dorëzua te presidenti. Ne vazhdojmë betejën, do të kthehemi përsëri e shumë shpejt. Ju faleminderit të gjithëve. Do të vijojmë me të tjera informacione. Prokuroria kërkon pezullimin nga detyrat të policit që dhunoi 15 vjeçarin i cili u kap gjatë kohës së karantinës duke bërë xhiro me biçikletë në zonën e liçenit artificial. Punojësi i policisë Qendror akuzohet për kryerje të veprimeve arbitrare. Ndërkohë nëna e të miturit pa ditë në gjykatë krye policin Ardi Veliu për cënim të nderit e dinjitetit. Prokuroria e Tiranës kërkon pezullimin nga detyrat e oficerit të policisë që shfaqet në një video amatore, duke dhënuar një 15 vjeçar, i cili dyshohej për thyrje të rregullave të karantinës. Ndaj punonjësit të policisë Qendror ndojnë dyshimet për veprën penale të kryerjes së veprimeve arbitrare. Hetimet për rastin nisën pas publikimit të një video në rrjetet sociale, ku dukeshin qartë veprimet arbitrare të punonjësve të policisë gjatë tentativës për shoqërimin e adoleshentit. Nga hetimet rezultoi se incidenti ishte shënuar pas ditën e 15 majit,
në afërsi të liçenit artificial. I mituri thuhet në dosje kishte dalë shëtitje me shokët, kur u ndaluan nga punonjësit e policisë dhe njëri prej tyre e goditi atë me shpulla e grushta. Momenti i dhunës ndaj 15 vjeçarit u filmua nga një kalimtar i rastit dhe u hodh në rrjetet sociale. Ndaj punonjësit të policisë u mor masa administrative, ndërsa i tashmë do të përballet edhe me drejtsinë. Kërkesa e prokurorisë për pezullimin e ndreut pritet të vlerësohet nga gjykata, ndërsa janë duke u hetuar edhe veprimet e oficerëve të tjerë të policisë, të pranishëm në vendin e ngjarjes. Për rastin e dhunimit të 15 vjeçarit me iniciale SQ, raportoi përpara Komisionit të Sigurisë edhe kryepolici Ardveliu. Ndryshe nga sa pritej, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit u përfshi në skandal, pasi ndërsa pritej të dënonte veprimet e policisë, ai linçoi publikisht familjen e të miturit, pasi publikoi një video të nënës së tij, që shfaqet duke i drejtuar një armë në kokë një personi tjetër. Gruaja e cila u vet identifikua si Zaida Qobo, reagoi menjëherë dhe tha se video që u përdor nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ishte realizuar prej saj teksa agjironte një sken filmi dhe se bëhet fjalë për një armë lodër. Ajo paralajmëroi se do të ndërmerrte hapa ligjor për çështjen. Këtë të mërkur, nëna e 15 vjeçarit ju drejtua gjykatës dhe paditi kryepolicin Veliu, duke kërkuar prej tij dëmshpërblim në shumën e 1 milion lekëve, pasi pretendon se me deklarimet e tij, zyrtari më i lartë i policisë së shtetit i ka cënuar nderin dhe dinjitetin, duke publikuar të dhënat e saj personale. Zaida Qobo i kërkoi gjykatës ta detyrojë Veliun për të publikuar vendimin në të gjitha mediat në vend. Që pas deklaratave në Komisionin e Sigurisë, Ardveliu ndodhet në qendër të një cikloni dhe po përballet me kërkesa të vazhdueshme për dorëheqje. Ngjarje e rënë në Kamës ku një shtetas kërcënoi me armë policin që shkoi ta merrte forcërisht për në gjyq. Ai akuzoi për pengim të fëmijëve në shkollë sepse sipas tij i shkollonte Allahu. Pas 30 minutash negociata u dorëzua. Fëmijët e mi i shkollon Allahu. Në shkollë nuk i dërgoj sepse marrin mësime të këqija. Për shkak të besimit të tij, Roland Kryemadhi, 35 vjeç, nuk lejonte 3 fëmijët e mitur që të frekuentonin shkollën. Për këtë shkak ai ishte vënë në ndjekje penale dhe po gjykoi nga gjykata e Tiranës me akuzën e keqtrajtimit të miturve. Një herazi, praktikanti besimit mysliman, po përballej me drejtsinë për akuzat e drejtimit të automjetit në gjendje të parregullt dhe kundërshtimit të forcave të policisë. Duke qenë se refuzonte daljen para drejtësisë, gjykata kishte urdhëruar shoqërimin e tij të detyrueshëm. Pra ditën e së mërkurës, kur policia trokiti në banesën e 35 vjeçarit në rrugën Donald Trump në Kamës për ta shoqëruar për në gjykatë, Roland Kryemadhi kërcënoi ata se do t'i vriste. I armatosur me një kalashnikov dhe një pistolet. 35 vjeçari u ngujua në shtëpinë e tij dhe për afro 40 minuta bëri rezistencë duke u thënë policëve se nëse afroheshin, ai do të qëllonte edhe mbi fëmijët. Policia e Kamës ka pasur detyrimin për të shoqëruar në mënyrë të detyrueshme një qytetar për në gjykatën e Tiranës, pasi ka pasur një proces të hapur në lidhje me dhunë në familje dhe mos lejim të fëmijëve të shkollohen. Sa po kanë ardhur pranë banesës, ky shtetas ka kundërshtuar forcërisht policinë dhe nëpërmjet një arme Kalashnikov ju ka drejtuar punonjësve të policisë, nëse nuk do të largoheshin, do të qëllonte ndaj tyre. Për shkak të situatës së krijuar në Kamës, zbarkoi reparti Renea, rrethoi zonën, evakuoi banorët dhe nisi negociatat me babain e 3 të miturve. I gjendur në rrethim të plot, me ndërmjetësimin e një fqinji, Roland Kryemadhi vendosi të vetë dorëzoj. Fal negocimit të një banori dhe të negociatorëve të Renes, u bë e mundur vetë dorëzimi i këtij shtetasit. Kryepolici i Tiranës Rebani Jaupi tha se nga hetimet e para rezulton se 35 vjeçari i pengon fëmijët të ndjekin shkollën për shkak të besimit të tij fetar. Veprimet e tij që nuk lejon fëmijët e vetë në mosh për të shkolluar, për të vajtur në shkollë, nuk e di ka të bëj me besimin fetar që ai ndjek. Pas vetë dorëzimit, Kryemadhi u shoqërua për në komisariat ku dhe do të merret në pyetje, ndërsa fëmijët po trajtohen nga një psikolog. Pas kësaj ngjarje, pozita e 35 vjeçarit është rënduar ndjeshëm dhe pritet të dalë përpara drejtësisë. 2 pronar hotelesh dhe 5 shtetase që ushtronin prostitucion kanë përfunduar në prangat e operacionit të policisë së Kavajës. Gratë shfrytëzoheshin për 100 euro dhe pronarët merrnin 1/3 e fitimit.
2 pronar hotelesh dhe 5 shtetase që ushtronin prostitucion kanë përfunduar në prangat e policisë së Kavajës. Pas një hetimi 7 mujor në bashkëpunim me prokurorinë e Kavajës u finalizua operacioni i koduar zhuri. Konkretisht në pranga kanë rënë Fatmir Hoxha dhe Bujar Gjuzi, të cilët dyshohet se drejtonin këtë rrjet prostitucioni dhe lejonin që aktiviteti i palishëm të ushtrohej në hotelet e tyre, Alesio dhe Pishat. Të arrestuarit përveç pagesës së dhomës që bënte klienti merrnin edhe 1/3 e fitimit të vajzave. Çmimet për kryerjen e marrëdhënieve seksuale i vendosin vetë vajzat, në varësi të kohës që qëndroni dhe të moshës së klientit. Çmimet varionin nga 50 deri në 500 euro. Klientët ishin të huaj dhe shqiptar, ndërsa vajzat që ofronin seks ishin nga mosha 20 deri në 56 vjeçe. Përveç 2 hoteleve tek bishti i zhurit në Rogozhin, policia zbuloi se vajzat ofronin seks edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, si Lushnjë, Durrës, Fier dhe Vlorë. Në finalizimin e këtij operacioni, policia sekuestroi 370.000 lekë të reja, të përfituara nga shfrytëzimi i këtyre shtetaseve për prostitucion, 7 telefona celular si dhe një autovetur. Qeveria shqiptare do të ndërtojë me fonde nga buxheti hecin e Skavicës. Ky hec do të rrisë edhe më shumë pavarësinë energjetike të vendit dhe do të gjenerojë vende pune, ndërsa për nostalgjikët është një ëndër që do të bëhet realitet pasi projekti për këtë hec ka qenë i viteve 60. Vitin e ardhshëm do të nisë ndërtimi i hecit të Skavicës, një investim 100% nga shteti shqiptar. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Edi Rama në prezantimin e projektit, ku tha se kjo është një ëndër e mbetur në sirtar që prej viteve 60. Investimi pritet që të kapë shumën e 500 milion eurove, teksa 350 milion euro llogariten për ndërtimin dhe 150 milion euro të tjera për shpronësimet dhe infrastrukturën. Dhe më vjen shumë mirë që kjo qeveri do të nisë punën pas 40 vitesh për ndërtimin e një hidrocentrali të madh, me rëndësi strategjike për sektorin. Kemi vendosur që këtë vepër të madhe ta financojmë 100% me burimet e shtetit shqiptar. Mëtej Rama shtoi se të gjitha qeveritë e mëparshme dështuan duke e përdorur Skavicën vetëm si pjesë të premtimeve dhe fushatave elektorale. Kryeministri dha dhe një mesazh për ata të cilët i quajti të pazot dhe që sipas tij nuk e kanë lejuar zhvillimin e Shqipërisë. Qeveria ka miratuar 4 vendime që lidhen me procesin e rindërtimit. Ministri i Shtetit për rindërtimin Arben Ahmetaj u shpreh se të gjithë qytetarët, banesat e të cilëve kanë pësuar dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit dhe kanë aplikuar online, do të marrin grante për rikonstruksionin e banesave të tyre. Bashkia e Shijakut është e para që ka përfunduar vlerësimet dhe ka përfituar. Qytetarët banesat e të cilëve kanë pësuar dëmtime nga tërmeti i 26 nëntori do të përfitojnë grante për rikonstruksionin e banesave të tyre. Ministri i Shtetit për rindërtimin Arben Ahmetaj, pas vendimeve të miratuara në mbledhjen e qeverisë së kësaj të mërkure, u shpreh se Bashkia e Shijakut është e para që ka përfunduar vlerësimet dhe janë 1174 banesa individuale dhe 27 banesa kolektive që do të përfitojnë nga ky grant. Fillojmë zyrtarisht zbatimin e programit të granteve të rikonstruksionit për Bashkinë Shijak, të cilat janë pagesa direkte për familjet, banesat e të cilëve kanë pësuar dëmtime të shkallës DS1, DS2, DS3. Pra dëmtime të cilat nuk e çojnë në domosdoshmëri shëmbje banesën apo pallatin. Punimet e të cilave qytetarët mund t'i bëjnë vetë apo së bashku me bashkit e tyre dhe qeveria i subvencionon në bazë të aktit normativ. Përfitues të granteve do të jenë edhe banorët e bashkive Durrës, Tiranë, Kavaje, Kurbin, por pasi të përfundojnë procesin e vlerësimit dhe të kalojnë listat për miratim në këshillat përkatës bashkiak. Ministri Ahmetaj thot se familjet përfituese do të përfitojnë masën e grantit sipas aplikimit të bërë në mënyrë të drejtë për drejtë në llogaritë e tyre bankare. Kemi në një diskutim dhe me donatorët për të marrë pjesë në programet e rindërtimit, po jam duke ju referuar kryesisht granteve, sepse donatorët tashmë janë në programet e rindërtimit të shkollave, në programet e rindërtimit
në infrastrukturën komunitare. Ministri Ameta njoftoi edhe miratimin e 3 vendimeve të rëndësishme në mbledhjen e qeverisë për rindërtimin e zonave të dëmtuara nga tërmeti, siç ishte shpallja e zonës për rikualifikim dhe rindërtim pas pasojave të tërmetit në parkun arkeologjik të Durrësit dhe marrëveshjen e bashkëpunimit me qeverinë turke, që do t'i jap rrugë fillimit të punimeve në kantierin e rindërtimit në Laç. Identifikimi 20 rasteve të reja me COVID-19 e çon në 253 persona numrin e të infektuarve aktiv në vendin tonë. Në rastet e zbuluara në 24 orët e fundit, 4 janë personel shëndetësor. Në spitalin infektiv janë të shtruar 21 persona, 5 prej të cilëve në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë kryer 297 testime, nga të cilat janë konfirmuar 20 raste pozitiv. Përkatësisht 15 në Tiranë, 2 raste në Krujë, 2 në Durrës dhe 1 rast në Kamës. Janë testuar 65 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 4 raste. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kryesisht kontakte të rasteve të zbuluar nga hetimi kryer dhe disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 21 pacient, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm, të respektojnë rregullat e vendosura për të mbrojtur veten dhe të afërmit. Kamion të ushtrisë po shkarkojnë inerte të ndërtesave të shëmbura nga tërmeti në Shijak, jo në vend depozitimin e përcaktuar nga instanca. 2 ditë më parë, kryeministri Rama inspektoi personalisht operacionin e pastrimit nga forcat e armatosura që me sa duket nga një vëzhgim po thyen ligjin. Komuniteti është i shqetësuar pasi ndodhet mjedisi në mënyrë të paprecedent. Pas krave të mi, ndodhet një vend depozitim ilegal inertesh, i cili është krijuar vetëm disa ditë më parë. Skandali shëndron se këto inerte hidhen pikërisht nga kamionët e ushtrisë, të cilët i marrin nga gjimnazi Shijakut për t'i hedhur këtu. Në fakt, ata duhet i hidhin në një vend depozitim legal që përmban të gjitha kushtet dhe është përcaktuar nga instancat shtetërore. Dikur, këtu ka qenë një vend i gjelbëruar, ndërsa tani është mbushur me inerte, të cilat kanë sjellë shqetësim edhe për banorët e zonës. News24 bëri një vëzhgim dhe zbuloi lehtësisht se në rrugët e Shijakut anës tyre shikon inerte të derdhura. Kamionët e ushtrisë i lënë radhën njëri tjetrit duke transportuar inertet e gjimnazit të Shijakut. Qindra ton inerte kanë përfunduar këtu pranë autostradës Tiranë-Durrës në zonën e quajtur mbikalimi Flakës. Vetëm 2 ditë më parë, kryeministri Edi Rama inspektoi lagjen Lugina e shkatruar ndjeshëm nga tërmeti 26 nëntorit. Ushtria të hënën nisi operacionin e pastrimit të inerteve, me qëllim për t'i transportuar në vend depozitimin e përcaktuar nga qeveria. Por me sa duket ushtria i ka rënë shkurt, pasi kamionët janë ngarkuar me inertet e gjimnazit, siç i shikoni në këto pamje, dhe po vazhdojnë të hidhen në këtë fushë të gjelbëruar, duke shkelur kështu jo vetëm ligjin për menaxhimin e mbetjeve, por duke shqetësuar edhe komunitetin përreth për ndotjen e paprecedent. Veç kamionëve të ushtrisë në mbikalimin e Flakës, të vetmit që po punojnë janë disa njerëz në mes të inerteve në kërkim të telave elektrik, betonit, hekurit, tullave dhe materialeve të ndërtimit, të cilat më pas i shesin. Ende nuk dihen motivet përse forcat e armatosura këto inerte nuk i hedhin në vendet e përcaktuara nga institucionet përkatëse. Malet me inerte rriten nga dita në ditë dhe për më tepër në anë të aksit rrugor më të rëndësishëm në vend. Mbetet ende e paqartë se kur do të lëvizin këto grumbullime. Për këtë problem madhor që shqetëson komunitetin dhe ndot mjedisin, pritet një përgjigje.
Pas mbylljes Porto Romanos me vendim të Këshillit të Ministrave, ku ka nisur puna për shndrimin e tij në një park të madh, kamionët i kanë transportuar mbetjet urbane në 3 pika të tjera në zonën e Sukthit, Manzës dhe Ishmit. Por kjo ka shkaktuar pakënaqësinë e banorëve të këtyre zonave, të cilët i kanë kundërshtuar dhe bllokuar mjetet që të depozitojnë mbetjet. Në Sukth, banorët nuk kanë lejuar shkarkimin e kamionëve me mbetje urbane nga Durrësi. 10 kamion kanë mbetur të bllokuar, ndërsa drejtori i ndërmarrjes së pastrimit në bashkinë e Durrësit shprehet për News24 se pas mbylljes së Porto Romanos, qytetin nuk ka se ku t'i shkarkojë mbetjet, duke e vënë në kolaps këtë proces. Bashkia e Kavajës i jep fund problemit prej 30 vitesh të furnizimit me ujë të pishëm. Një investim prej 8 miliard lekësh do të siguroj ujë 24 orë për qytetarët, projekt që parashikohet të përfundojë në maj të vitit 2021. Kryebashkiaku Edian Krali inspektoi punimet në terren dhe njoftoi edhe projekte të tjera madhore për Kavajën. Kavaja, qyteti që ka vuajtur prej 30 vitesh mungesën e ujë të pishëm, më në fund do të ketë një zgjidhje. Lajmin e mirë edhe kryebashkiaku Edian Krali gjatë inspektimit të punimeve për rikonstruksionin e rrjetit të shpërndarjes për furnizimin me ujë dhe ndërtimit të depos së re që do të sigurojë ujë 24 orë për qytetarët e Kavajës. Tashmë ky nuk është më një premtim siç kemi dëgjuar shumë vite, prej 30 vitesh dhe më shumë. Sot është fakt, jemi në terren, ka vazhduar puna. Majin që vjen, bashkëqytetarët e Kavajës do të kenë ujë në shtëpitë e tyre, furnizimin me ujë 24 orë, në 7 ditë të javës. Gjatë inspektimit të punës në terren, kryebashkiaku u njoh me detajet e ndërhyrjes që pritet të furnizojë me ujë të pishëm 42.000 banorë, si dhe me perspektivë për zgjerim. Është një projekt strategjik, gjigant, presupozon furnizimin dhe presupozon dhe do realizohet furnizimi me ujë dhe do jetë qytetet e para model në Shqipëri për furnizimin me ujë. Kjo është vërtet. Sot është një nga qytetet e treta ose e katra, Kavaja që përfiton këtë investim kaq gjigant. Realisht ka qenë një kangren. Pjesa ujë Kavaja ka vujt shumë. Jam i privilegjuar, jam pjesë e këtij projekti kaq madhështor sinqerisht për qytetin tim dhe për bashkëqytetarët e mi. Si kryeshërbëtor i qytetit do të jem dhe vetë, do të ndjek punimet dhe vetë. Por ky nuk është i vetmi projekt që Bashkia e Kavajës ka për qytetarët e saj, po ashtu parashikohet ndërhyrje edhe në kanalizimet e ujrave të zeza dhe në unazën e qytetit. Ditët në vim mas 3-4 ditësh do të vazhdojmë projektin tjetër $1,5 milion që vazhdon punimet, kanalizime ujrat e zeza në Luz të vogël, njësi në Luzit dhe në njësi në Golem. Gjithashtu jemi po marrëm projektin e Unazës, është një segment shumë kryesor në qytetin e Kavajës, ka pas një problematik, sot jemi në zgjidhje konkrete me ARSH-n dhe së shpejti do të vazhdojmë investimin në Unaza Kavajës. Projekti i rrjetit të shpërndarjes për furnizim me ujë me një vlerë 8 miliard lekë i financuar nga Bashkia e Kavajës, që parashikohet të përfundojë në maj të 2021-shit, do të ndërtohet plotësisht i ri dhe me sahat në çdo shtëpi, gjë që do të jap fund abuzimeve dhe humbjeve në rrjet. Kanë vazhduar protestat e dhunshme kundër vdekjes së një afroamerikani në duart e policisë së Minneapolis. Në shumë shtete janë vendosur masat e shtetërrethimit, por shumë protestuesi kanë thyer ato duke demonstruar në rrugë kundër racizmit. Në New York kishte raportime për disa plaçkitje dhe dëmtime në prona. Në Shtetet e Bashkuara kanë vazhduar protestat për vrasjen e afroamerikanit George Floyd në Minneapolis, ndërsa shumë shtete kanë vendosur masat e shtetërrethimit për të parandaluar trazirat, dhunën dhe plaçkitjet. 10 qytete, përfshirë New Yorkun apo Los Angelesin, po zbatojnë shtetërrethimet, ndërsa presidenti Donald Trump po rrit presionin ndaj guvernatorëve për të angazhuar gardën kombëtare një ditë pasi kërcënoi për ndërhyrje të ushtrisë kundër trazirave dhe plaçkitjeve. Në Washington DC, automjetet e blinduara ushtarake dhe policia u pozicionuan në rrugët e qytetit. Në New York kishte raportime për disa plaçkitje dhe dëme në prona. Policia tha se kishte bërë disa arrestime. Protestuesit kanë kundërshtuar masën e izolimit në këtë shtet. Afroamerikani George Floyd, 46 vjeç, vdiq javën e kaluar pasi u ndalua nga oficerët policor, njëri prej të cilëve i vendosi gjurin në qafë. Disa video të publikuara treguan se si një polis i bardhë gjatë arrestimit të Floyd bëri presion me gjuhë në qafën e tij, teksa tentoi të arrestonte, ndërsa Floyd dëgjoi duke bërtitur se nuk mund të merrte frymë.
Floyd më vonë humbi jetën në spital. 4 oficerë të përfshirë në çështjen Floyd janë pushuar nga puna, ndaj polici që shihej tek bënte presion me gjuhë në qafën e viktimës, është ngritur kallëzim penal. Trazirat nisën në Minneapolis dhe u përhapën në të gjithë SHBA-n që nga vdekja e 46 vjeçarit më 25 maj. Pas afro 3 muajsh, futbolli shqiptar i nis me Superligën, pa tifoz dhe me masa të veçanta, u zhvillua java e 27. Protokolli sanitar shkaktoi konfuzion në Ballsh, por nuk ndali vrullin e Tiranës. Bardhë dhe blut vijojnë ecurin fantastike duke ju afruar gjithnjë më shumë titullit kampion. Pa tifoz, me masa të veçanta dhe me një protokoll sanitar që solli jo pak konfuzion. Superliga rikthehet në fush pas afro 3 muajsh pauze si pasojë e Covid-19. Futbolli nuk është më i njëjtë pas kësaj pandemie. Mungojnë emocionat, por nuk mungojnë golat dhe rezultatet befasuese. Në këtë periudhë ka ndryshuar shumë gjëra, por e vetmja gjë që nuk ndryshon është dominimi total i Tiranës. Bardhë dhe blut vijojnë marshimin drejt titullit kampion, duke kaluar një nga transfertat më delikata të kundër Bylis. Pikpyetjet e mëdha shoqëruan këtë sfidë deri në minutat e fundit përpara startit. Ndërsa në fush, kryeqytetësit vërtetuan se janë një ekip me shumë klasë. Mjafton të shohim gol në shënuar nga Kobina. Në fundin e pjesës së parë, Tirana realizoi dhe golin e dytë me Idi Bathën nga pika bardhë e penaltisë. Pyri superpoq të futën në lojë me golin e Peposhit, por vetëm kaq, pasi Gent Muça sigloi shifrat përfundimtare në 3-1, duke ruajtur diferencën prej 9 pikësh me Kuksin në vend të dytë. Ekipi Orges Shehit vuajti shumë përballë luftëtarit, duke siguruar fitoren vetëm në minutën e 95, fal një super goli të realizuar nga Kristal Abazaj. Në barazim 1-1 përfundoi sfida direkt për Europën ndërmjet Laçit dhe Teutës, ndërsa Vllaznia siguroi një fitore në transfer të mblonjate me rezultatin 3-1. Drejtori i Institutit të Arkeologjisë Luan Përzhita thot se mes 30 projekteve ku do të punohet këtë verë, arkeologët do të gërmojnë për herë të parë në liçenin e Ohrit. Të dhënat paraprake flasin për një datim që mund të jetë 6000 vjeçar. 30 janë projektet arkeologjike në të cilat do të punohet gjatë verës nga grupe shqiptare dhe të huaja në mbikëqyrjen e Institutit të Arkeologjisë. Finiqi, Butrinti, Adrianopoli, Maligradi, Bylisi, Shtyllasi, Apolonia, Durrësi, Orikumi, Bushati, Lezhë, Komani, Sarda. Do të mirëpresin ngërmime nga ekspedita që vinë si bashkëpunim me universitete gjermane, zvicerane, italiane dhe amerikane, duke përfshirë periudha të ndryshme historike. Por gërmimi më i veçantë mbetet ai në Pogradec me ekspeditë shqiptaro-zviceriane. Për herë të parë do të merren kampione poshtë në liçenin e Ohrit lidhje me dendrokronologjinë, duke krijuar kështu ndoshta edhe një të dhënë tjetër të re, kronologjisë së banimit tek këtij siti arkeologjik që tashmë është futur edhe në mbrojtjet e UNESCO-s. Fjala për të marrë testime të ndërtimeve palafite, të llojit të drurit që është përdorur, sa mijë vjeçar është druri i përdorur, ku është marrë origjina. Të dhënat e siguruara nga gërmimet nënujore do të dërgohen në laboratorin e Bërnës, që zotron një nga teknologjitë më të përparuara për datimet. Kemi zbuluar atje shumë enë për qeramike që flasin kryesisht për enë të përdorimit të përditshëm që lidhen me periudhën e bronzit vonë dhe fillimit të hekurit. Pra është fjala për 1500 vjet përpara erës sonë. Paraprakisht mendohet, prandaj do po bëhet kërkimi që ne kemi të bëjmë në liçenin e Ohrit ndoshta me sitet më të hershme të banimit të këtij liçeni me 6000 vjet përpara erës sonë. Përzhita thot se pas Ohrit kërkime do të ketë edhe në Presp, fal një projekti të BE-s për liçenet alpine. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Por për t'u informuar në çdo moment të ditës, mund të klikoni në faqen e internetit balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu së bashku, faleminderit për vëmendje, natën e mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.